الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون، صدق الله العظيم. جثمون نجدوني في علم تون نفيلم الله فلندرهم ذا Hazreti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me salavate përkujtojmë. Të ndëruar xhamat, ashtu siç ishte java që kaloi, tema lidhje me ajetin, para këtij ajeti ku Allahu xhaleshanuhu na tregoi një shembull konkret që ishte mushkoja. Dhe këto shembuj që Allahu Gjeleshanu në Kur'an në i tregon, shumë kush në përmes shembulit përmisohet, udhëzohet, qëndron dhe urdhënat e Allahut i praktikon. E ata të cilët që janë të prishur, të smun, ata dhe ma te përushtohet smuntia tyre dhe nga vërteta Allahu Gjeleshanu largohen, ashtu si që përmenden në javën që kaloj. Në vazhdim, Allahu Gjeleshanu u thot: Elledhine jenë kudu në ahda Allahi min badi mi thaki. Tri qeshtje në këtë ajet përmenden që janë shumë të rëndësishme, ose tri cilësi të njerëzve. Ata të cilët që besën që japin dhe nuk e mbanë, fjallën nuk e mbanë. E aqë ma te për besa e dhanë Allahut Gjeleshanuhu. Tja apësh besën Allahut dhe mos të zbatojsh urdhnin e Allahut. Të gjithë shpirtnat në fillim kër u krijuan, Allahut Gjeleshanuhu u drejtua dhe u tha shpirtnave: A nuk jam unë Zoti juaj? Ata një zërit të gjithë thanë: Po, ti je Zoti ynë. Ti je krijuesi i gjithësisë, ti je edhe krijuesi jo. Mirë po, tani, në vazhdimësi njerëzit kanë pas udhëzim për anës Allahu Gjeleshanuhu. Kanë pas suhufe e kanë pas libra të shenjtë. Sikur që ishin suhufe të Hazreti Ademit, të Hazreti Ibrahimit, të Urati Hazreti Musës, Injili Hazreti Isës, Zeburit Davudit a.s. dhe Kurani Hazreti Muhammedit a.s. Ajo që është më rëndësi edhe Beni Israilit në të Urat u përkujtuan me Muhammedin a.s. që do të vije pejgamberi i fundit me këto tipare, me këto cilësi. Dhe pse ata e njohën kur erdhi Muhammedi a.s., mirë po nuk e mbajtën atë udhëzim, atë porosit Allahu Gjeleshanuhu që e këshin dëgju në Taurat. Prandaj, të ndëruar këto jonë ato të cilët që na mund t'i shofim edhe t'i kuptojmë mas mirti, se Allahu Gjeleshanuhu në Kur'an në mëson edhe në thot: Elledhine jenë kudu në ahdë Allahi min badi mi thakihi vë jekta une ma emar Allahu bihi. E para është e premtimi, besa të cilën ja kemi dhënë Allahu Gjeleshanuhu, po kjo besë që ja kemi dhënë pejgamberit a.s., po kjo besë është që ja jep njeriu në përgjithsi. Dhe prandaj, të mbash besën është parim islam, të mbash fjallën e dhënë është parim islam. E aqë ma te për besën që ja kemi dhënë Allahu Gjeleshanuhu, atë që e besojmë
urdrat e ati duhet të zbatojmë dhe si pas urdrat e ti duhet të veprojmë dhe kjo është ajo besa e madhe për të cilin besimtari është i thirur këtu në këtë ajet kuranor e ledhine jenë kudu në ahdallahi min badi mi thaki pra janë të prishur, janë gjunaqar, janë gabimtar, janë njerës të cilët që me të vërtet e muhojnë të mirën Allahu Gjeleshanu pasi Allahu Gjeleshanu ju patëpërmtu ata e prishin besën nuk e mban fjallën që ja dhenë Allahu Gjeleshanu vë jektaune ma emër Allahu bihi e njusal e dyta ato që ndërpresin lidhjen për të cilën lidhje Allahu Gjeleshanu ka urdhru që të mbahet kjo lidhje dhe këtu lidhja nënkuptohet në shumë mënyra një lidhje besën që ja kidhon Allahu Gjeleshanu dhe të vazhdojsh në atë rrugë në atë drejtim dhe mos ti ikish asaj që ja kidhon besën Allahu Gjeleshanu e dyta gjithashtu nën kuptohet kjo ajet që pak edhe javën tjetër që kaloj folëm të mbash lidhjet fare fisnore dhe këtu pam një krahasim se sa është gjo e madhe gjo e vlefshme lidhja fare fisnore në lidhjet fare fisnore kemi shumë ajete po këtu në këta ajet konkret pas besës fjale e dhanë që duhet të mbahet dhe të zbatohet vjen e dyta lidhja fare fisnore që të mbahet ata të cilët që nuk e mbahet të parën dhe e ndërpresin lidhjen fare fisnore të dytën vë jektaune ma emër Allahu bi janjusal vë jufsidu në filat dhe e treta bëjnë shkatrime në tokë këto tri cilësi i kanë njerëzit të cilët që janë të prishur të cilët që besimin e kanë të luhatshëm nuk janë besimtar të denjë pra fjallën nuk e mban besën nuk e mban e dyta fare fisnin nuk e mban dhe ndërpresin dhe e treta bëjnë shkatrim bëjnë fesat, bëjnë përqarje në tokë ulajke humul khasirun Allahu Gjeleshanu pas shembulit që e ndëgjuam javën e kalume dhe nga të regon për këto tri cilësi të cilat janë të shëmtume një gjo duhet të adin të gjithë ulajke humul khasirun këta janë njëzi që kanë humbur qëfar kanë humbur? Khasirat dunja vel ahire dhalike humul khusranul mubin e kanë humbur këtë dunja e kanë humbur edhe botën tjetër ahiretin dhe po t'i këthemi gjdo njërës prej tyne tri cilësive që Allahu Gjeleshanu na udhëzoft na mbarsoft nga këto tri cilësit e këqia na largoft prandaj të ndëruar në cilësin e dytë desha të ndalem vetëm për një qeshtje të shofim se si njerëzit e parë në islam e kanë praktiku fjallën Allahu Gjeleshanu që Allahu të adhurim prindit respekt ky respektim aq te për është të kuptu qeshtje madhore që kanë qenë shumë të kujdesshëm njerëzit e parë për të zbatu urdhin e Allahu Gjeleshanu dhe këtu kemi Hasan el Basri dietar i njohur në islam nga të parit generata me njëherë pas sahave që ka qenë e parë thot kur han të ushqim bashk me nanën e vetë nuk han të me një enë me një kupë ose me një sahan dhe u interesuar të pyesën pse nuk han ti me nanën tanë dhe me një enë shumë kush do të kishte mendu atë që dikush sot e praktikon nuk han se është e pjak sunë në shofë, sunë e duroj e kështu me ratë jo, Hasan el Basri thot nuk hajshë bashkë me nanën me një enë nga friga që mos shkon dora i me të marrë diçka a nana e ka pas për qëllim të marat që mos të shkoj para nanës të marrë diçka andeshta nana atë e donë të marrë a që te për ka qeni kujdeshëm dhe prandaj thot unë hajshë me një enë veç që nana të hajë rahat e mirë mos të kje diçka do një dëshirë e unë me dore teme shkoj para saj kjo ishte një prej tabi inve me njëherë pas kohës se sahave të pejgamberit pas shokve të pejgamberit vim generata e par tabi inet prej tabi inve kishim një djetar shumë të madhë muhadith
njeri që hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i praktikonte, Kur'anin azimushan e lexonte, ishte dietar me famë, po ky dietar i madh thot kishte një rend duke mbajtur ligjëratën e tij në xhami. Po jo vetëm sikur që është dita e xhuma, po edhe ditët tjera kur ka mbajtur me njerëzit e dijes, ata që kanë dashur të mësojnë e të lexojnë të dinë, thot ky çka bënte? Ky duke mbajtur ligjëratën në xhami, vinte nëna e tij deri te dera e xhamis. Dhe i thoshte: "Shurej, hec merr ushqimin që çoj shpulave të han." Tani të ndëruar, mirë një moment. Një profesor, një dietar, sa do që ti jeti ngritur me dije, nëse të vjen nana të thirën të dera dhe të thotë dhe proa këtë punë, bane këtë punë, çka duhet bësh? Sa jemi të dobët. Shurej i thotë çka bante? Vetëm se ndëgjonte se nana e thirte dhe e urdhronte, shko ushqimin që të qesh kafshëve, e linte mësimin, dilte, shkonte, zbatonte urdhrin e nanës dhe përsëri kthehej. Për shkak se e kishin kuptuar rëndësinë që Allahu xhaleshanuhu thot ata të cilët që e ndërpresin lidhjen farefisnore, që nuk duhet të ndërpritet, duhet të mbahet, edhe nëse vjen do një herë, do një gaf, do një gabim, prap lidhjen farefisnore, se ashtu të donë Allahu, ashtu të urdhën Allahu, dhe ti zbato urdhën Allahu Gjeleshanu, dhe kjo që e përmenda Shurejhun, e përmenda me atë qëllim se, pa marë parasysh se ishte dietari madhë, ishte muhadith, mban të ligjirat para atyre që kishin interesim të mësojnë dije, kur vinte nana dhe thirte, e linte ligjëratën, e linte mësimin, dilte shkonte, zbatonte urdhën e nanës dhe vinte prapë përsëri. E tani sicili prej nesh ti kthemi vetvetes. Po të vjen nana, dikush mor, nuk e ka nanën, dikush nuk e ka babën, dikush nuk i ka të dy. Po ata që kanë babën nanë, që këtu jeta shminë jote i kije, mësoja këto mirësi të Allahut që ne mëson në Kur'an. Mësoja fëmijës tënde këto mirësi të Allahu Xheleshanu që të jesh i lumtur në dynjë dhe në ahiret. Këto mirësi çka janë? Të nderuar dietar, të mbathi, të veshi, të edukoj, të rriti, të lajti, ishte nana. Të ushqej, gjithçka për ty bani, ishte baba. Prandaj Allahu Xheleshanu këtë lidhshmëri që e kërkon. Këtu është mirësia për njerëzimin. Këtu është kënaqësia kësaj jete, aq më tepër edhe kënaqësia e botës tjetër në ahiret. Prandaj, nëse sot e shohim pak edhe bëjmë një krahasim, të shkon nona. Birin e vetë të thret, ai tu qenë me një shoqëni, tu qenë me një shoqëni, jo duke mbajtur mësim, po me njerë thotë non me turprove para shoqërisë. Ose nënë, së shkoj unë me ty se kam turp të të marë me veti. E shumë gjëra tjera, prandaj të ndëruar tani, edhe lutjet tona ndeshta janë si shkas që mos të pranohen. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte lajmëru për një njeri që do të vinte prej Jemeni, i cili njeri, nëse ai i lutet Allahut, lutja ati pranohet, dhe i thot Hazreti Umeri, thot po ta takosh Uesin, thot kërko prej atij që të lypje falje prej Allahit për ty. Dhe Hazreti Umeri e takon në Mekë, thot a je ti filani, thot po, kërko lutju Allahut për mua që të më falje. A je bani këte dhe u larguen nga sytë njerëzve që mos ta shofin, që njerëzit thonë se kush është ky. Aqë te për që ka qenë modest, u largue e bante vetën me modesti që mos ta marrë njerëzit si përshemë dhe thonë, ja, kjo është a njeri që i pranohet lutja. Mirë po tani, çdo kujt intereson, çfar njeri u ka qenë kjo, pse lutja e këti është pranu, kjo ka qenë njeri, thot, barën bi ummi hi, shumë ka qenë i kujdeshëm dhe sjelljet e mirë ka pas me nanën e ti, me prindin e ti. Ato që sillen mirë me prindrit, leta din se Allahu ju pranon
lutjen. Dhe prandaj këtu ajeti që e lexuam, elledhine janë kuduna ahdallahi, min badi mi thakihi. Do me thënë ata të cilët që e prishin besën që e kanë dhënë Allahut. Vë jak ta une ma emër Allahu bihi en jusal, dhe ndërpresin atë që Allahu ka urdhëru të mbahat ajo lidhje. Ajo ishte lidhja farefisnore një. E dyta lidhje që kemi dhënë besën Allahu Gjeleshanu, të mbam namazin, të japim zekatin, që të qëndrojmë në islam, zbatojmë urdhrat e Allahut, njëni me tjetrin të afromi, njëni tjetrin të duam, njëni tjetrin të ndihmojmë, dhe asë njëni të keqë mos të i bëjmë. Këto janë ato lidhje që Allahu Gjeleshanu thotë mos i ndërpritni. Pra, nëse ti ndërpret lidhjen me farefisin, ndërpret lidhjen edhe me shoqërinë përgjithësi. Allahu Gjeleshanu thotë ata të prishurit, besën nuk e ban, fjallën nuk e ban. Ato të prishurit, thot i prishin dhe ndërpresin të gjitha lidhjet që Allahu ka urdhru që të bahën. Va jufsidu në fil ard, dhe tani, jo vetëm kaq, po tani ato bëjnë qpifje në tokë, i përçajnë njerëzit, nuk i afrojnë njerëzit, mbjellin urrejtje në përmes njerëzve. Jufsidu në fil ard, fesat të ndëruar, mos e kuptojnë vetëm dalisht të djegish një malë. Po fesat është të ti prishish dy vetë, ti shkatrojsh vla me vla, ti hidhrojsh më të afëmit të familjes, nëse nuk je mundësi, ti afrojsh, barët pak të mos e bënd të kunder të ala ma te për ti kalish ose ti hidhrojsh. Vë ju fësidu në filart, ata që shkatrojnë në tokë, ata që mbjellin fesat në tokë, ata të cilët që nuk zbatojnë urdin Allahun bi tokë, ato jënë njerëzit me të vërtet që Allahu Gjeleshanu i përshkruen në këta jetë që thotë, ula i ke humul khasirun. Këto jënë ata që kanë humbur. Khasirët dunja vë lakhira, kjo e ka humbur këtë botë. Të mirët të kësaj bote, në vend që tjetoje me fjallën e Allahut, me parimet islame, me knejsin që Allahu në ka dhonë këtë islam, ja këthër shpinën dhe nuk jeton me te. Khasirun këtë dunja, khasirun fil akhire, të humbur dhe tjenë edhe në botën tjetër. Dhalike huvel khusranul mubin, po kjo është e humbje tani shumë e madhe. Allahu Gjeleshanu në Kur'an thot, innel insane lefi khusr, se njeri unë përgjithsi është në humbje. Po kush nuk është në humbje? Illa ledhine amenu dhe amilu salihati. Mirë po ata që besojnë dhe punë të mira punojnë, ata nuk janë në humbje. Për kundrazi, ata jënë të dashmurit a Allahu Gjeleshanu dhe e kanë fitu këtë botë, do të fitojnë inshallah dhe ahiretin. Prandaj të ndëruar, nga veprat e mira, nga veprat e mëdha, është ajo që e përmenda se si duhet të sillesh me shoqërinë, si duhet të sillesh me miqësinë, si duhet të sillesh me më të afërmit e tu në familjen tënde, se e krepa pikspari para tjerëve, i kje babën edhe nanën në më të afërmit e tu. Allahu ja Rabbel Alemin, në bëth prej atyre që nga këto fjalë që i ndëgjojmë, nga këto udhëzime, të marrim mësim dhe si pas tyre dhe të veprojmë. Habbul amali ila Allah. Tani, nëse këthejmë dhe duhet të dim hadithin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, që u pyet pejgamberi aleyhi salatu ve selam në një rast dhe i than, ja Rasul Allah, cilat punë janë më të dashura të Allahu? Cilat punë janë më të dashura të Allahu? Pejgamberi aleyhi salatu ve selam u përgjigjë dhe tha, es salatu ala waktiha. Namazi është puna më e dashur të Allahu Gjeleshanu. Mirë po, namazi si punë ma e dashur të Allahu Gjeleshanu, ala vakti ha në kohën e vetë, në kohën e parë. Inna salate, kjanet ale lëmuëminina, kitabet më ukuta. Ta shti që e falen namazin, o vla, o i motër, e falen namazin, falen në kohën e vetë, falen në kohën e parë, fitoj të mirët se vapët Allahu Gjeleshanu, shumë mirësi fiton kur ti në kohë e falen namazin dhe pastaj muhabetin vazhdon, ta pastaj punën vazhdon, po jo të kryo dhe këte, të kryo dhe atë, tani kaloj koha që ka të bëj. Inna salate kjane talil mu'minine, kitaben maukuta, nuk të pengon shumë, nuk të pengon shumë, ta falish namazin në kohën e vetë. E tash, shumë kush, elhamdullat që e falin, po thonë, namazin nuk e lo. Mirë po evnon. Mirë po evnon, kohën në drekës, deri sa vjen afroti qindia, ose deri akshami, që vindu sa kohën, asikur që ashte koha e qindis, ditën e sotit deri në aksham, oshte
Në një kosht e me kru, pastaj vjen me kru të harimin, pastaj edhe nuk lejohet edhe të falet. Prandaj, falen në kohën e parë dhe puno rahat, bën muhabet rahat, qëndro rahat. Aq më tepër një musliman, një muslimane që e ka preokupim namazin, duhet ta dite se e ka dashurinë e Allahut me vete. E habbul amali ila Allah, atë punë që më tepër më e don Allahu është namazi. Mirë po namazi kur në kohën e vet. Inna salate kanat alel mu'minine kitaben mawquta. Tani këtu duhet ju përkujtoj me diçka të ndëruar, që të gjithë e dini, po unë vetëm përkujtim. Namazi duhet të falet në kohën e vet. Po do ndikush të fali 10 minuta më herët para se të hyjë koha. A ka fal namazin? Jo. Dhe këtu është ajo, do më thënë, shumë një qeshtje madhore, dhe aqë te për të mira fiton për Allahu Gjeleshanu, aj i cili që e falen namazin në kohën e caktuar. Ajo kohë ka tani shumë gjëra tjera për të cilët dietarët islam dhe ulumtues të ndryshem nxjerrin në shesh shumë qeshtje madhore që janë të gjitha i kthehen për të mirën e njeriut. Për të mirën e njeriut, vetë namazi në kohën e vetë, njeriut i sjell shëndet. Vetë namazi në kohën e vetë, njeriut i sjell qetësi dhe rahati dhe mirësi në familjen e tij. Namazi në kohën e vetë është një lidhshmëri që drejt për drejti njeriu lidhet me Zotin Xheleshanu. Dhe prandaj, prej kushteve të namazit është që të ketë hyrë koha e namazit. Që nuk mund të falish para kohës së namazit. Mirë po, masi ka hyrë koha e namazit, edhe të avnojsh, edhe ajo ka tani ato pasojat e veta, po me gjithate, elhamdulillah, ata të cilët që nuk e lonë të kaloje koha edhe të falin edhe pas koha. Pastaj e pyetën pejgamberin alayhis salatu wassalam, puna më e vlefshme namazi. E gjithë kjo, në gjitha çështjet, në gjitha aspektet, po të marrish, ta analizosh edhe ta shohish në tërësi, do ta gjejsh se është për të mirën e njerëzit. Në gjitha çështjet, edhe në aspektin shëndetësor, edhe në aspektin moral, edhe në aspektin e lidhshmërisë me Zotin Xheleshanu, dhe që sjell bereqet e mirësi, e unitet, e muhabet, e dashuri në një familje ku ka namaz. Dhe këtu duhet të pyes diçka. Një njeri që falen namazin, ti me qëfar syni e shefat njeri? Pyqe shumë e përgjithshme është. Ti si e shef njeri që falen namazin? Dhe të knaqe shpirti dhe thua, ja, kështu më duhet një njeri që falen namazin. Në synin tanë dështë i mirë. Pa atyre, atë që e tha pejgamberi alayhis salatu vesselam, se punën më tepër që e donë Allahu Gjeleshanu, namazin që falet në kohën e vetë. E dyta, birrul validejnë. Sjellja e mirë me prindin. Sjellja e mirë me prindin. Dhe tani të ndëruar, një sjellje të mirë me prindin, që duhet çdo kush, sa e ka prindin gjallë, cilët mirë me sjellje të mirë. Po pas vdekjes, lutju Allahu Gjeleshanu për prindin. Dhe thuj, Rabbana kfir li, veli valideje, veli l'muminin, jo me jakumu lisab, o Zot fale mu dhe falmi prindit e mi. Birrul validejn folem pak ma tepër dhe të reguam njarjen e shurehit, djetar me fan në islam, po se si silësht e aj me një gjusën fjalet e nanës, zbaton të urdhin e nanës dhe shkon të e kryn të punën ashtu si shkërkon të nana. E linë të mësimin, e linë të ligjiratën dhe ishte vet ligjirusi, shkon të kryn të atë obligim që aja ip të nana. Të ndëruar, po të këthejmë pak edhe këtu, bat pyqje shpesh herë, thot, këto që kanë vdekur, këto që kanë vdekur, ata kohën e që me zvedi, ose pasit bot mahsheri, pasit dilit në mahsher, po tani do të takohen, dhe nga këtu, Allahu Gjeleshanu i drejtohet shpirtit, dhe i thot, ja jetu e nëfsul mutmainne, irgji i la rabbi ki radi e mardije, fëtë khuli fi i badi, fëtë khuli gjenneti. Urnor në mesin e rovët mirë, urnor në gjennet. Mirë, po këtu vetëm duhet ju përkujtoj, Hazreti Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, kur ras mund në fundin e jetës e ti, dhe erdhe i të shofe kush, bia që e deshti shumë, Fatimia.
Dhe u afruat e baba i vetë dhe i thot Hazreti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Fatime o bi, baba pas kësaj smundije ta di se kaloj më për në ahiret. Filloj të qaje Fatimja me të madhe. E thiri e esë për sëri, tha ke baba, dhe i përshperitin e vesh. Po qka i tha? E para prej familjes time që do të vish, do të takosh me mu në ahiret, je ti. Ajo që ishte të qajtur, filloj të qeshje, se nuk do të rritë gjatë kohë pa babë. Nga ky hadith të ndëruar dhe nga kjo qeshtje në nënkuptojmë se në varë jetë ka, në nënkuptojmë se me njëherë në ahiret do të takohësh me ata që i kje të afërt dhe që i kje në njëti drejtim. Allahu na bofë për atyre që t'jemi në një drejtim, të jemi të kibles, t'jemi të namazit, t'jemi të kuranit. Allahu na dhash dashuri në dynja dhe në ahiret, ja Rabbel Alamin. Hazreti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me këtë hadith që ja thot bijes vet, çdo njeri po nëse ulmi pak mendojmë dhe shikojmë, i thot se e para do të vish ti. Dhe kaluan 6 muaj dhe Fatimja kaloi për në ahiret, por tani u taku me babën e vet. Kjo është ajo që mund të nxjerrin dispozitat e shariatit, rregullat e shariatit, edhe pse kanë nga dietar që thonë se ai takim ose do të jetë ringjallja, po pastaj do të shifën njerëzit mes veti. Megjithatë, ky hadith i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam na bën për atyre që ta kuptojnë, domethënë se më një herë pas vdekjes kanë takim ata të cilët që kanë kaluar me iman në ahiret. Kush nuk takohen? Nëse nuk janë një drejtimi, nëse nuk janë një rrugë, nëse nuk janë të imanit, të besimit, normalisht se e ki humbur dynja dhe në ahiret, asnjëherë mua atë nuk mund ta shofish as dynja as në ahiret. Allahu na bof prej atyre, ja Rabbel Alamin, që Allahun ta besojmë, lidhjen dhe besën me Allahun ta mbajmë dhe kur mos e kpusëm, dhe lidhjet farefisnore ti mbajmë dhe ti shtërngojmë edhe aq më tepër ti përforcojmë, se kështu Allahu na don, dhe mos bëmi prej atyre që shkatrojmë e prishim mbi tokë. Përkundrazi, në këtë tokë jemi të ardhur që të ndërtojmë. Mbi këtë tokë duhet të ndërtojmë, mbi këtë tokë duhet njerëzit t'i afrojmë dhe asnjëherë shkatrim me coptim mos të bëjmë. Se ato që shkatrojnë, ato që coptojnë, ato që përçajnë, ato që ofendojnë, le ta dinë se kanë thyrë besën Allahu Xheleshanu dhe nuk janë në mirësinë e Allahu Xheleshanu. Prandaj, nga ato punë që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që i përmendi që ishin tri, namazi në kohën e vet, sjellja e mirë me prindit e ti dhe të pakten asnjëherë mos harro prindin tënd, duke ju lutur Allahu Xheleshanu që Allahu t'i falje edhe në ahiret dhe Allahu t'i boje magfiret. Dhe e treta, vel jihad fi sabilillah, përpjekja, lufta në rrugë të Allahu Xheleshanu, që duhet ta kuptojmë drejt, të bësh gjithmonë përpjekje në këtë dynja që dikujt t'i ndihmosh, të bësh përpjekje në këtë dynja vetë vetën ka punët e liga të largosh, të bësh përpjekje në këtë dynja të jesh prej atyre që afron e nuk i largon njerëzit, të bësh përpjekje në këtë dynja të mësojsh, të dish, të lexosh dhe tjerëve të mësojsh, lumi ti për ty. Kjo është jihad fi sabilillah, që një njeri që mundohet në jetën e tij sa më tepër të bëjë mirë edhe të tjerëve. Prandaj të nderuar, dietari e ka obligim tjerëve t'ju mëson. Mjeshtri e ka obligim tjerëve mjeshtrin t'ju mëson. Dhe çdo kush me atë që din dhe që posedon për të mirë, le t'ju mësojë tjerëve se ka sevape. Dhe sevape do t'i shkojnë edhe pas djekjes, inshallah, edhe në ahiret. Allahu na bëf prej atyre, ja Rabbel Alamin, që me atë që dim, pikës pari, obligim numër një e kemi të veprojmë të punojmë. Se nuk do të kishte mjaftu të ndëruar që të dish diçka, po atë dije ta mbyllish dhe mos veprojsh vetë. Nëse ti vetë praktikon, tani, me një herë tjerëve mësoju që edhe ta të punojnë edhe ta dinë dhe si pas asaj jetojnë. Dhe kështu ti fiton të mirat Allahut, dynja dhe në ahiret. Prandaj, innel insane lëfi khusër. Vazhdon ajeti dhe përfundon, ulajke umul khasirun. Ata që besën nuk e mbanë, ata që nuk respektojnë farefisin edhe nuk i mbanë lidhjet farefisnore, ata të cilët që mbjellin urrejtje dhe përçarje dhe coptim në tokë,
le ta dim se Allahu Gjeleshanu për këtë kategori të njerëzit thot ulajke u mulhasirun, këto jo njerëzit që kanë humbur, kanë humbur shumë nga të mirët Allahu Gjeleshanu që ne ka dhonë për të i fitu në këtë dynja. Për ata që kanë humbur, Allahu Gjeleshanu gjithashtu në Kur'an thot innel insane le fi khusr, se njeriu është në humbje. Me përjashtim atyre që besojnë dhe punë të mira veprojnë. Kejfe të këfurun e billah dhe kuntum e mvatën fahjakum. Java që vjen inshallah do të vazhdojmë me ajetin tjetër në suretul Bekare. Allahu në dhashtë mirësi. Amin. Allahu për çdo shkronjë që nga këto ajete që ndëgjojmë në është përbleft me të mirët e ti. Amin. Një gjotë të ndëruar mos harroni se leximi i Kur'anit llogaritet ibadet për muslimanin. Dhe kur je duke lexu Kur'an, duke ndëtur dhe duke mësu Kur'an, ti je në ibadetin Allahu Gjeleshanu, je në adhurimin Allahu Gjeleshanu. Allahu në boft prej atyre. Amin. Që vetëm Allahu të adhurojmë dhe vetëm ati ti lutmi dhe vetëm prej ati ndim të kërkojmë. Allahu në ndimoft në dynja të jetojmë në ashtu si që në donë Allahu në rrugën e Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, dhe në bot prej atyre që jemi në ahiret me Hazreti Muhammedin të gjithë bashku në gjennet. Wa akhiru davana anil hamdulillahi rabbil alamin.